Nanuș? Uranuș? Ce-a mori ce-a făcut cot? O, dicea, bre, rău, mă. Cum te mătăn? A e cot e mieco? O, vă de ova te mieco. Că cum ca nevoi me hin zol. Per ce-a mori în zol? Mi-am zil mai reumen, ce për që anë zol? Nuk është e vërtit ajo që zoli në gjerë reumen. Me kun ashtu as një ato grote dur, si që e ndur se e kanë ditin që aty para mu me e kanë, ato kur së shën anë ku për reumen. Po dhe ato gjysën atë e përën të përkështa për reumen. Kështë tha mëri ti që janë përkështa për reumen? E ti mëri o në ti. Nuk kanë mëri atë reumen se janë gjerë zoli detit. I plazhes. Po kur mëj të rëkën ti këto kanë për bëllë mirë të lash? O, gjithë që si vokti më rëkë që është ma lypë detin. Që të vokti në pushimeve, po? Po, po, e normal që dim një më shkuet në detin, që e të rëmë. O, hajtë se ta di unë e ty politikën shumë mirë ta di e. Qka dhe të alajnë më shumë shërda? E di se të ka rëkë ta që vinë ata që është të do është i mua në ku për me shku në detin. Qa u boni me kajtër dhe me qaziri se rëllë, Voloj mu ka muq me njës dhe me ordhjec. Qa di më rëmë, s'kom full me to, qa di më qa bëna ja vjena zvjena. Voloj ke full për s'kall zëtë, di më më se në pëqeht. Shek jo, pa dhe pa qa full qa? Se më rëmë, lozje thaj do të me meti më rëmë me ordh. Qa di më rëmë, pëse s'pe vetë mori ti djale ki? Pëse s'pe vetë? Ku? A rafë se dy ovën të mojtë me të me shku ndete, hajlo kërkon heq. Po dhe se ti vish për ndete, dëm sa? Po dhe musartë mori ka pun të veta. Qysh baj mas me orë dhe qysh me shku në ndete? Pa zbën t'ja një vetë me metë pa shkua, gjithë mundit është me shkua? Pa nuk banë se kretë të shkua, pse unë me me mungu e mas me shkua dhe one. Kretë gratë e këshive që ka ndete. Pa njëse dhe ti e ka në Turkia, ke i Turkia. Tjetër se më është Turkia, la i në më shumë shërla. E dhe ti me një, ku Turkia një qka, të ka 3-4 herë po shkuin. E ta është edhe ti do është me shku Katrika Tërhe? Po nërmanë që më është me shku une, për që a kam djollin në Gjermani? Po i ti ba djollin mëtë, e mëtë! Se mëtë, o mja me konë që e mjë shumë mëtë i shdekaj, i furë të shtaj, kejti për balan. Po ti be, ka shë azoti, po i për balan a i qyshja. Po i dy puna i man a i. Po po i man. Po më i tire u madre. Oh, më konë së po më erri. Morin Saba Bodmirë ke kur të rëku. O, gjithë Saba Mirë, jo për gjithë ditë se më rëkë. Inshallah si e tranu me bërë e video, mi a që gazirit e me tranu që shtë. Të kuptohet. Jo, me qëfar video për të e tranu e? Se të zakonjaki me bërë video kisho është di që o marrëva. Jo, ti me si vjetë që këmbove, shtë e pritë që dy johë që po vjena i sërë, hello. E a ke thirë? O, se kom thirë. Se më ka thomë o se më thirë, kur të vi. Aha, me ta bo surprise tyre. Surprise motherfucker, që që të e. Tyre me full zi, ty bevesht kam të pëndome. Unë shvëli me kam. Që ako lidhjo me full, muna me gojnë, kam që më lomin, lidhje s'ka. Kejte të rënd tjena nësh, pa shë zotë. Të rënd tje vetë që le gojnë. Vetë që në jam ka duroj, o zotë, pëse mërë zotë po më denon kështu, pëse po më denon kështu, hajë. E që me kone mirën e kështë që më ti, se kështë më prit hazirin heq. Po që po qërë? Po ti veç për bëhë tamë në menem. Normal, normal që e po qërë në tyve. Qështë jo, do të veç rënë që ati mëti se po qërë në. A taj që të nekaj kofë e në ju e shenë, thohë jetë ishte. Pse moj shurë, ti me pi kofë në ujin veta. Shpo moj pi kofë! Që të dush me prit mua? Pi kofë dhe moj shpo moj pëse s'pën besen. Po s'pën besen dhe se në nështë e rëndë, e këput njërin të e rëjtë. Qështë? E këput njëri të të e rajtë. Unë e përre? Të e rajtë. Zërë të shofë, të thejtë. Qush ka bërë në i lonë gjëra i diqka? Pasha zëtën të, o zëtë që jetë, veç unë e të njërë, veç unë. U që le gojë pa tërë? A din mu likë të mu ketë shofë atë mërë. Pasha zëtë veç mëllë dhime telefonë se për kreta e api. Po, qështë. Qështë baj kofë e që të bandin në i ujë që të se më të në komë, që të edhe që O s'pa moj pikallve, pa shku në detis moj. She, se të shkesh detit me ndash.
tira qil kuka. Nanush! O nanush! O e lumja o ne kushëm ka orë, o e lumja o ne. Nanush, qështë? Qa më ke bo mëri se arbrita e TikTok këtë kështë? Ku penje mëri të arbrita e TikTok këtë? Qysh, maj nuk e një se arbrita në TikTok, ma që atë arbrita në atë ndëgjoj satë, veç të pak ma ajo kështë sigurën është. A flerë të pas ke krejtë se arbrita. U, sa mira, këni mujta që është një. Qaj mirë, mirë. Ku e ki maj bobin edhe momin se ku më harru ku hazire? A, bobi, momi ka shku dete. Nuk vinë këto hesh të Kosova, ata ka shku në detit, ani prej detit shku në gatë të Gjeronia. Qysh, me jam shërë e vëzëti si të shku në detit, pa mu në të i prit? Valas, na mush se di, une. Qysh, me se di, une të i prit që dy orë që pa vinë hasër dhe isha shku e në detit bashkë si gjithë. Bobi, më ka dhonë që tu pare me të do. Bobi? Po. E momi? E momi ka thonë që to. Qysh me qita e mirë ti? Po dhe se une kure veta momen të ashe mame ti e qa du mi quna nushe tha qita. Unë se di qa kjo. Nësë bëg me qëtë se mora zëtë të verat. Ma s'fori asoj dhe të një orë të mora, që të tha? Qa shtu më tha vëlla. Qysh me qitë të pare mi pas ka qu falc? S'jon mori në anush falc, shfar falc e s'jon falc? Falc janë se 500 shef me 2-0 e qik. A, Bobi ka thonë, s'ko mo 500 shef në anushin bëll, ka hongër në anushin 500 shef, 50 bëll i ka. Qashtë të tha Bobi? Qashtë të tha Bobi? Vëllohi pas ka thonë, mëmi se Bobi gjithë mi ka qunë ka 500. Pa, jaja pas ka hongër kryet i ka më bëll me i ke qunë, e di unë e në gjithë që shef? Ja, se di valla unë e atë shti. E qysh me jetë pas kanë shku në detje, pi detje, a për Gjermënje, dhe në orë kësë veqa? Jo, vëlla, zdo në ardhë, si vjetë than jo. E unë e tani e dhe ato të Kosova, tha shumë e përshkaj të Kosova, tha si shko. Reme në anushën e qështëm. E për qaj e orë ti? E unë e mardhë me gjithë një frajerë. Një qa? Një frajerë. Qysh me frajerë me gjithë? Po se babi më ka thonë me gjithë një burë Kosovë, me që shqiptarë. Një burë Kosovë shqiptarë? Vëllohi e vanuë se njës do me metë, kaj shkun, kaj të një, që thotë shëhë me metë, i sholla gjojnë majsen. Gjojnë ashtë ta dikon gjojnë, delë dikon e një. Qysh me 50 euro, qysh me shkunë në detit, ta unë e kam nevojnë me hinë zollë. Vëlla, momi ka thonë, ti dosh me hinë dhe. Gjojnë zollë. Unë me hinë dhe. Po dhe. Momi jëtë ka thonë. Po momi. U të shtifë shanë dhe me zhjetë momin të tanë. Pa që ishë mëjë më mështinë dhe? Po momi që ashtu ka thonë, u zdi gjyshe, se di. Që ashtu ka thonë, në në shiko, ma shumë nevoj me i dhe. E dhe në më luatë, plëpe, plëpe me kacije dhe u rahatu e në nëshë, a fa? Në nëshë nuk po kam vakë se po prisin shuqet edhe shukat e mi, unë e po shkoj, që atë ku ferë po talo që aty, jo do të canët mijat. Edhe, a ma ke bodhu më ngoti? Dhëmen? Po, a më ke thonë ti kur të veshtet e Kosova, në këmë talë që dhëmën të onë e plejtë? Që për të bëjë dhëmen goti, si momi e që shka thonë? E ndash me di që shë bjem kjo vetë në telefon momin të ndetja tje, që u shku me veshë këbërë thëmë. Thuj që a i bjem që kjo se gjysh jam kërëveta, a më ke lëshu dhëmen, unë thapë po, që? Hajtë tash, hajtë, kapi edhe këtu, kapi, si duas këtu, dhe mi së përmë Ha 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 ha